لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, Allahun e madhërisëm me falënderojmë, atë e madhërojmë dhe për t'i ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahun Subhanehu wa taala e falënderojmë për të gjitha dhuntit dhe begatit që madhëria e tij vazhdimisht me ton na gëzon dhe na begaton. Allahun e falënderojmë ashtu siç meriton madhëria e tij të falënderohet. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot veç Allahu Dhul Gjelali, cili është një, parivar dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu Subhanehu wa taala e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjet e të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fesnik dhe sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, jemi në një serial të ligjëratave nëpërmes të cilave tentojmë të shpalosim rëndësinë që kanë hoxhallarët në udhëheqjen e popullit. Dhe kur ne mundohemi të shpalosim rolin e madh dhe të rëndësishëm që kanë ata, nuk duhet të harrojmë për falënderimin e sinqert, të cilin duhet ta kemi të gjithë ne kashi çdo hoxhë i cili mundohet ta shërben Islamin dhe popullin ton kudo qoftë ai me shërbim. Sepse kur tentojmë na të spikasim rolin dhe rëndësinë e rolit të hoxhallarëve, kjo nuk do me thonë se ne nuk duhet të jemi mirënjohës dhe falendërues për atë që ata e bëjnë. Por dëshira e flakt që hoxhallarët të ngriten në nivelin e përgjegjësisë dhe të efektivizohet çdo kualitet edhe çdo aftësi që kanë ata, na shtyn që na me tentue me i shpalos disa fakte dhe disa pika të cilat janë pjesë e përgjegjësisë dhe detyrës së hoxhallarëve. Po njëkohësisht duke shpalos rolin e madh që kanë ata në zhvillimin e jetës fetare të muslimanëve shqiptar, po edhe në përgjithësi kontributi i tyre në rilindjen kombëtare dhe zhvillimin ton, kjo s'do me thonë se na tjerët përveç hoxhallarëve jemi të amnestuar për të gjitha përgjegjësive, detyrave dhe angazhimeve tona. Kjo nuk do të thonë se edhe na nuk duhet të luajtur rolin ton që kemi si besimtar, si musliman, e para në shërbimin e Islamit, e dyta në shërbimin e hoxhallarëve, e treta në shërbimin e interesit ton kombëtar dhe të vatanit ton ku jetojmë dhe gjendemi ne. Kështu që kur flasim për hoxhallarët dhe e spikasim rolin e madh dhe përgjegjësinë e madhe që e kanë ata, njëkohësisht ne themi se jemi mirënjohës për atë që e bëjnë ata dhe lusim Allahun e madhërisëm të shpërblen ata me shpërblimet e tij të mëdha, të shumta, të begatshme, të lloj-llojshme, po gjithashtu e lusim Allahun që edhe ne të jemi ndihmësit dhe përkrahësit e atyre hoxhallarëve në bartën e këtij amaneti dhe për ciljen e këtij islami në brezat që vinë pas.
Sepse po tjetë edhe hoxha më i madh, edhe hoxha më i mirë, edhe hoxha më i aftë, edhe hoxha më i ditur, vetë ai nuk mund të jep kontributin e tij për ndryshimin e gjendjes. Pasi që ka nevojë për njerëz që e ndihmojnë atë në angazhimin e tij në shërbim të Islamit, në shërbim të vatanit. Ka nevojë për njerëz që e ndihmojnë në projektet e ndryshme që i merr përsipër ai, të cilat janë në shërbim të Islamit dhe të vatanit, pasi që edhe pejgamberët e Allahut me gjithë kapacitetet, me gjithë aftësitë, me gjithë kualitetet që kishin, Allahu i madhërisëm ashtu dashti që edhe ata të ndihmohen me njerëz për rreth tyre. Andaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma min nabiyyin illa wa kana ma'ahu hawariyun. Çdo pejgamber kishte me vete ndihmtar të vet. Ashtu siç e përmend Allahu në Kur'an, idh qala Isa ibn Maryam lil hawariyin man ansar ila Allah, kur Isa alayhis salam i tha shokëve të vet, kush është ndihmëtari i jam në udhën e Allahut subhanahu wa taala. Kështu që edhe ata si pejgamber kishin nevojë për njerëz që e ndihmonin. Andaj e ndihmuan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Abu Bekri, Omeri, Osmani, Aliu dhe sahabët tjerë në përgjithësi, dhe me ndihmën e tyre ai e përhapi Islamin për 23 vite anë mban nga dishulli arabik dhe pastaj për shkurt vite do të anë mban globit botëror. Edhe ne hoxhallar do të edhe aktivist kemi nevojë për njerëz që na ndihmojnë dhe na përkrahin. Në mos me përkrahje konstruktive, me përkrahje direkte, spaku edhe me kritika dhe me këshilla edhe vërejtje. Sepse kanë herë xhamati jon, malet e kanë me na gjetë gabimet edhe mangësitë, sesa me na thonë Allahu të shpërbleft për këtë këshill të mirë që na dha. Kështu që unë për vete po flas, edhe atë kritikë, edhe atë vërejtje e marr me sy pozitiv, edhe mendoj se edhe për asaj kam me përfitu, por se nuk është e drejt edhe e sakt që na atyre që shërbejnë Islamin dhe punë Islamin t'u shohim vetëm anë negative dhe mangësit, e kur mos ta shkojmë ndërmend, ta falënderojmë, të jemi mirënjohës, të lutemi për te, të ndihmojmë, të ofrojmë shërbimet tona atij në shërbimin që ai e bën Islamit edhe muslimanëve. Po, gjithsesi o xhallarët mbeten njerëz, edhe ata i kanë mangësitë e veta, edhe ata i kanë gabimet e veta, mirë po përsëri ngelen shtresa më e mirë e shoqërive tona. Ngelen njerëzit më të pastër që i kemi, ngelen njerëzit më të vyeshëm që i kemi, ngelen njerëzit që mundohen me mishë me shpirt t'u tregojnë njerëzve Islamin në formën ashtu siç i ka zbrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mjafton kjo me qenë shkak i mirënjohjes, falënderimit dhe lavdheve tona që duhet t'i adresojmë në adresën e këtyre burrave të pastër, të mëdhej, të ndershëm dhe sakrifikues për të mirën e këtij vendi dhe këtij populli. Vazhdojmë me çështjet të cilat mendojmë se janë të rëndësishme që t'i kenë parasysh hoxhallarët, por gjithashtu edhe aktivistët edhe muslimanët në përgjithësi. Sot njëra prej formave të luftës speciale që bëhet kundrejt Islamit dhe muslimanëve është lufta e terminologjisë. Ju gjithë sot jeni dëshmitar se në çdo ditë në lajmet kryesore përfolet për ekstremizmin, radikalizmin, terrorizmin. Dhe këto janë termet më të përhapura dhe më të përdorura sot. Dhe zakonisht kur folet për radikalizëm, për ekstremizëm dhe për terrorizëm, me automatizëm ose përshkruhet, ose përcaktohet, ose nënkuptohet se ka për qëllim Islamin dhe muslimanët. E kjo është luftë me terme. Edhe normalisht çdo njeri që mundohet ta mbron nderin e familjes së vet dhe nderin e popullit të vet, ai etiketohet me etiketa të kësaj kategorie. Është i mbyllt, është i prapambetur, është i pa emancipuar, është jashtë zhvillimit të kohës, është i shkretirës, ka mentalitet anadollak, të kaluar thoshin të shqiptarët, për muslimanët kanë mentalitet anadollak. Sot thënë domethënë shkoni në Arabi, mos rrini këto të përdorin terme të ndryshme që ty me të nxjerr nga pozita e ofruesit
të zgjidhjes së problemeve që ka njerëzimi në njëri që duhesh të mbrohesh, duhesh të fshehesh, duhesh të izolohesh, duhesh mos të flasësh. Bile edhe rrjetet sociale që janë në shërbim të kauzave të ndryshme, nëse ti i përdor për të artikulu interesin tanë, pikpamjen tanë, apo të kuptimin tanë në lidhje me çështën e Islamit ose të vatanit tanë, ata të bllokojnë me javë, me muaj, ndoshta ata bllokojnë edhe këtë adresën tënde. Do thotë luftë speciale që i bëhet domethënë Islamit edhe muslimanëve. Të kalumen normalisht foshin pse ka nevojë, sidomos kur ishte komunizëm, me ndalue alkoholin. E tentojshin me i dhon emërtime të ndryshme vetëm se me domethënë alkoholi i amnestum, ose pse me ndalu kamatën Islami, se ajo është zhvillim i ekonomisë dhe pa kamat është e pamundshme me zhvillu ekonomia. Pse me bë domethënë me institut martesë kur ka mundësi me lënë të rritë edhe të rejat të kënaqen si dojnë vetë ata dhe vetë t'ia caktojnë vetvetes formën e zhvillimit të tyre në jetën, në pjesën e jetës gjinore të tyre kështu me radhë. Këtë kjo është që muslimant me qenë në tavolinën e të akuzuarit, e ngarkuar me terminologji të shumta, të cilat shumë herë nuk e kanë kuptimin e saktë, edhe shumë herë keq përdoren në përdorim, që ti si musliman mos kesh guximin, e as vullnetin, e as energjin për me ofru Islamin dhe mësimin e Islamit si zgjidhje të problemeve që i kanë njerëzit. Dhe normalisht folet për terrorizmin në thojza islamik të një individit apo të një grupit, të i cili zakonisht janë grupe fantome, grupe me njerëz që s'kan ndonjë biografi të njohur në shërbim të Islamit, njerëz të shkëputur prej qëndrimeve të dietarëve eminent të botës islame, nuk kanë kur një farë lidhje me akademitë e mëdha botnore në shërbim të Islamit, dalin dhe ata pretendojnë khilafetin, pretendojnë xhihadin, pretendojnë luftën kundrejt perëndimit, edhe nëpërmes tyre pastaj këtë 1.700.000.000 musliman akuzohen, qortohen, bojkotohen, bllokohen, edhe do të pasojat janë të shumta. Kush e prodhoi këtë organizat? Janë pikpyetje dhe pikçuditse të mëdha mas kësaj pyetje. Kush ata që udhëheqin këtë organizat? Janë pikçuditse dhe pikpyetje të mëdha dhe të shumta, do thotë janë organizata fantome që nëpërmes tyre mundohet të nxjerrët në shesh fytyra e zezë e Islamit dhe muslimanëve, paraqiten muslimanët si gjakpirës, si njerëz që insistojnë në konflikt mes popujve dhe feve, muslimanët të degraduar që nuk dinë me ndërtu shtet, edhe pse ja vendojnë emrin shtet islamik, po që i mungon çdo komponent e zhvillimit të një shteti më fillt, kryesore është që ti si musliman në fund ndihesh fajtor për keq atë që ndodh në botë. Pse kjo? Sepse ata e kanë dorë median, edhe ata i imponojnë tema që duhet me i hap edhe mu bë top tema në bisedat e shoqërisë. Edhe na pastaj si musliman fatkeqësisht jemi viktimë e temave që i hapin ata, pastaj na shkon neve jeta tu dhon përgjigje, tu arsjetue, tu u tregu ja unë s'jam si ata, unë jam ndryshe. Unë jam i but, unë jam i moderum, unë jam kire si ju, pak dallim, ndoshta ndallimi sa shumë i madh. Na shkon neve jeta tu arsjetue, tu justifikue, tu domethënë u distancu ndoshta edhe prej muslimanëve të mirë, sakt, përpikt në zbatimin e fesë. Edhe normalisht kjo pastaj sjell ligje, sikur se dim na në shumicën e shteteve perëndimore kanë sjell ligje për antiterror, ku në shumicën e rasteve ata që sankcionojnë me këtë ligje janë shumica e muslimanëve të pafajshëm. Muslimanëve që s'kan lidhje me kësaj lloj botkuptimesh, që s'kan të bëjnë me esencën e Islamit, edhe që lidhen me organizata sikur se thash fantome, të cilat nuk e dim na kush i ka themelu dhe për interesin e kujt ata realisht punojnë, se jemi të bindur na dhe kemi pa dhe kemi dëshmuar edhe me fakte fetare, edhe me fakte politike, edhe me fakte reale se ata mund me qenë shërbimin e kujt do qoftë në botë, ama as pak s'janë në shërbim të Islamit edhe të muslimanëve. Por vazhdon lufta. Vazhdon lufta e terminologjisë. Sot për shembull me zor para disa viteve, me zor e pranun Kombet e Bashkuara termin islamofobi. Do thot ku njerëzit kanë urrëtitjen ndaj Islamit
jo racionale, pa argumente, pa fakte. Edhe u bë çështje, do të thotë që sankcionohen ata që shfaqin islamofobi. Mirë po, shumë më shpejt se kjo, u bë pjesë e fjalorit edhe masave që ndërmerren kundër homofobisë. Edhe të gjithë ata që në formë direkte ose indirekte shprehin qëndrime kundër këtij fenomeni degenerues, ata sankcionohen edhe me ligje, edhe me politik, normalisht sankcionohen edhe me pozita në udhëheqjen e shteteve tona. Këtë kjo, të terme që përdoren, janë qëllimi i luftës speciale e cila bëhet kundër islamit dhe muslimanëve, dhe ne si xhallar, edhe si aktivist, edhe si musliman, normalisht duhet me qenë e para parimor edhe besnik parimeve të islamit, edhe me insistue që këto fenomene që shfaqen edhe këto terminologji që përdoren me i demontu ato, me i demontu pjesë edhe me i demantu, me i kundërshtue me argumente fetare, me argumente filozofike, me argumente sociologjike, me argumente psikologjike, me argumente faktike, reale, me të gjitha format e argumentimit. Sot jo më larg e lexoja një disa studime që flasin për zhvillimin e filozofisë së grupeve LGBT, të cilat kalojnë domethënë nga ky rang i degenerimit që pastaj me justifikue edhe me legalizue edhe me legjitimue edhe pedofilin, që pastaj në fund normalisht me e legalizu edhe me legjitimu edhe me normalizu edhe incestin. Kështu është, nuk është thjesht paraqitja një forme destruktive degeneruese, po ai evolon në forma të ndryshme të cilat sot nuk i tregojnë të gjitha qëllimet e tyre, të errta që kanë, mirë po me kalimin e kohës, fazë pas faze vinë, që në fund ta jo vetëm e legjitimojnë, po ta bëjnë edhe obligim ti me mendu se ajo është e saktë. Para mendo arroganca edhe imponimi i qëndrimeve. Në vizatimin e librave shkollor, një familje është përbë prej burrit, gruas edhe një fëmijës, ose dy fëmijëve, një fëmijë djalë, një fëmijë çik. Burri mashkull, gruaja femër, një fëmijë djalë, një fëmijë vajzë. Edhe kjo është kon portreti, është kon modeli, është kon figura e një familjes. Sot këta grupet njerëzish insistojnë që mu ndryshu kjo fotografi. Që tashmo fotografi mos me pas një mashkull, edhe një femër, burri edhe gruaja, edhe një fëmijë vajzë, një fëmijë djalë. Për të gjithë të katër figurat me qenë asnjënse. E të na në gjuhën shqipe, elhamdulillah, nuk ka gjini asnjënse. Ka vetëm gjini mashkullore edhe gjini femërore. Në disa gjuhë ka domethënë gjini asnjëse, por të na në gjuhën shqipe s'ka. O mashkull o femër. S'mundesh me kon do të as mashkull as femër ose edhe mashkull dhe femër. E kjo është prej mirësive që ka gjuha shqipe që tregon realisht edhe karakterin edhe mentalitetin cilin Allahu dhu xhelal na ka kriju neve, që s'mundet me pas gjeni asnjëse. Mirë po shikoni si bëhet lufta speciale. Tash fëmijët që rriten me kësi fotografinë për libra shkollor, ai e ndërton opinionin e tij, pikpamjen e tij për familjen, burri, gruaja, mashkulli, femra dhe fëmia djalë dhe fëmia vajzë. Tash me këtë terren jo. Pikpamja e fëmijës dhe opinioni i tij për familjen është një bashkëshort dhe një bashkëshorte. A është mashkull, a është femër, kush është mashkull, kush është femër, kjo s'është më rëndësi. Edhe dy fëmijë, cila është djalë, cila është vajzë, s'është më rëndësi, sepse ato i paraqiten një gjini asnjëse. Bile insistojnë ata edhe te ngjyra e teshave, që zakonisht për shembull ngjyra e kaltër do të simbolizon gjinin mashkullore. Edhe ngjyra pembe ose vjollës do të nënkupton gjinin femërore. Edhe aty ata janë kundër kësaj, se s'ban me ndaj gjinit, ata e keni po, flamuri timve është grumbull ngjyrash, ylber. Do të nuk ka ngjyrë përcaktuar, se gjitha ngjyrat janë domethënë për të gjithë. S'ka ngjyrë caktuar për një gjini ose tjetër. Këtë kjo është luftë speciale, që normalisht ata punojnë në plan afatgjatë, nuk punon sot për nesër, pa e planifikon për 100 vjet, për 200 vjet, për 300 vjet, me tentuar me ofrua deformimin e tij, degjenimin e tij, shkatrimin e tij si ofertë për njerëzimin. E tash,
Pse ai ofron vetën deri këtu ka logjik, mirë, por kur ai bëhet agresiv, kur ai bëhet arrogant, kur ai bëhet i ashpër, kur ai bëhet domethënë imponues, i pikpamit vetë dhe ty të sankcionon nëse ti nuk e pranon ose e kundërshton ose lufton atë, atëherë kjo normalisht tregon se kjo formë është e imponimit edhe përjashtimit, edhe pse ata fillimin e luftës e kanë, do thotë liri për pakicat, liri për grupet e marginalizume, liri dhe drejtësi, liri dhe barazi për to, sepse ato janë pak, e shoqëria shumic, do thotë i uren, i stereotipizon ata, i paragjykon ata, i sillet jo me drejtësi me to, kështu më radhë. Fillim ata nisin me kërkesë për liri dhe të drejta, që pastaj jo shumë gjatë mas kësaj, ata t'janë minoritet i cili i imponon ligjet e jetës dhe rregullat e jetës, edhe pse ata janë minoritet që normalisht askund në botë nuk ka me shku, nuk ka me qenë, që një minoritet me imponua mendimet edhe qëndrimet e veta si rregulla të përgjithshme me i pranu shoqëria mazhorancë shumic. E diçka është më interesant se kjo luftë hala nuk është luftë që e bën Islami me këta grupet marginalizume. Këtë luftë më të madhe e bën vetë perëndimorët mes veti. Domthonë perëndim, ata e bëjnë luftën më të madhe ka shiktimin e dukurive, sepse ata janë të parët që cenohen me kësi lloj ofertash edhe kulturash edhe botkuptimesh që prodhohen prej kuzhinave djallëzore në botë. Ata janë të parë që preken, sepse të ata mungon edhe feja origjinale, mungon edhe jeta dhe kultura familjare, edhe normalisht parë që janë preken ata. Edhe tash, fazë prej fazave që përdorin ata në luftë kundër shoqërive klasike, konservatore, është se të vetme që mundet me rezistu këtyre opinioneve dhe ofertave të këtyre grupeve të marginalizume dhe të denjërume, mund me qenë klerikët fetarë. E çka bëjnë ata? Tash mundohen që prej klerikëve fetar me nxjerr figura që kanë kësi lloj botkuptimesh ose kësi lloj veprimesh. Edhe mundohen ata me ispikat me nxjerr shesh. E marrin një prift të kësaj kategorie dhe e nxjerrin si unë jam i tillë dhe unë luftoj për drejtat e tyre. E nxjerrin ndoshta edhe një figurë muslimane që thotë unë jam fetar, praktikant i fesë dhe unë e përkraj këtë lloj botkuptimi. Madje edhe e nxjerrin ndonjë rabin prej nga rrethi jahudive që edhe ai me thonë se unë kam kësi lloj botkuptime dhe unë i përkraj këto mendime, që mi thonë tjerëve që edhe feja e cilën në origjinë domethënë atë gjithë librat fetar, qoftë Biblia dhjata e re apo dhjata e vjetër, domethënë Teurati apo Injili, qoftë Kurani, të gjitha e kanë tregimin e Lutit alayhis salam dhe popullit të vetë. Të gjithë ata e kanë tregimin e Sodomos dhe Gomorës. E kanë dy fisë që jetonin, të cilët fisë e çoi Allahu dhe pejgamberi Lutin alayhis salam dhe ndodhi me ta si dënim dhe ndëshkim për Allahut për atë që ata e bënën. Të gjithë këto libra e kanë këtë tregim. Mirë, po ata përsëri mundohen që nëpërmes figurave të marginalizuara, të parëndësishme, pikpyetja e madhe sa janë ata realisht fetarë, sa janë ata klerik fetar, nëpërmes tyre me e devalvue edhe qëndrimin e fesë ka këtyre fenomeneve, që pastaj mi thonë njerëzve që s'ka kurkush që është kundër kësaj, edhe kjo është e zakont, kjo është e normalt, edhe kështu duhet me qenë njerëzit, edhe me këtë çka bëhet shkatrimi i njerëzimit dhe pengesa e zhvillimit të njerëzimit. Andaj hoxhallarët, intelektualët musliman, aktivistët musliman, xhamati duhet të jenë përgatitur për me dhënë përgjigje intelektuale, akademike, filozofike, sociale, psikologjike këtyre fenomeneve. Duhet me lezu për këtë çka është duke ndodhur, çka është duke servu, që përgjigja jo mos jetë shamit e ofendimit në rrjetet sociale, edhe domosdoshmëria, po të jenë argumente, të jenë logjik, të kenë fakte dhe të trajtojmë këta njerëz si njerëz me deformim dhe degenerim dhe të trajtojmë ata për të shëruar dhe për ta mbrojtur njerëzimin nga e keqja të cilën mund me sjell ata. Sidoqoftë, edhe puna e terrorizmit merren me terrorizëm individual ose grupor edhe harrohet terrorizmi shtetënor. Bile heshtë të rësisht. Në botë, na kemi shumë shtete që në emër të shtetit terrorizohen, jo pakisë që jetojnë to, po numri i madh, për shembull rasti i muslimanëve të Myanmarit, rasti i muslimanëve të Turkmenistanit lindor në Kin, rasti i muslimanëve të Kashmirit, rasti i muslimanëve të Gazës të Palestinës. Të janë shembuj konkret që sot ndodhin, ku terrorizmi shtetënor është ai i cili bën masakra edhe bën vrasje masovike për asnjë arsye dhe me asnjë argument që mund të ndihmon aty në luftë kundër këtyre njerëzve,
civilëve të pafajshëm, të pambrojtur e kështu me radhë. E këtë kjo heshtët e mbetet tema kryesore, do thot organizatë fantome, themeluar me peqarqeve të caktuara, shërbimeve të botës, e cila damin më të madh ja bën Islamit edhe muslimanëve, e asnjë dam nuk i bën tjerëve që janë jo musliman. Andaj nëse merret për shembull fenomeni ISIS, edhe analizohet sa musliman kanë psu prej tyre, edhe sa jo musliman kanë psu prej tyre, e merr vesh shumë qartë situatën. Se numri i viktimave për muslimanëve është me qindra mijë, edhe dështim i një iniciative dhe revolucioni popullor në Siri për ta përmbush një pushtet diktatorial dhe terrorist, siç ishte pushteti i Bashar Asadit, dhe në anën tjetër domethënë sa janë viktimat për muslimanëve që i kanë shkaktuar ata, as nuk mund të domethënë krahasohen. Për me kuptuar se kjo organizatë edhe pse ka emrin e Islamit, damin që ka bëu Islamit dhe muslimanëve shumë më i madh se sa damin që ka bëu jo muslimanëve, për me kuptuar se ajo është organizatë fantome dhe s'ka lidhje me Islamin dhe me muslimanët. Por këta na duhet me ditë me fakte, këta duhet na me i ditë me të lexuar, këta na duhet me sqaruar me argumente, me studime, që mos më mbet muhabeti thjesht fashë thëme, muhabete kafesh edhe çajtorësh, muhabete ofendimesh edhe sharësh, identifikim me te pa arsye ose distancim prej tyre, domethënë gjithashtu do të pa elaborim akademik edhe me fakte argumente, kryesore mbetemi na musliman në këtë vorbull të këtyre muhabeteve, të termeve, terminologjisë, luftës speciale, e cila do thotë vazhdon tash e tutje dhe nuk ka munduar normalisht edhe pse na, por na do të jemi të vetëdijshëm që s'paku mos bëjmë na viktim e kësaj lufte, që na mos bëjmë të nështrohemi kësaj lufte dhe të fillojmë na të deformojmë terminologjinë fetare për hatër të X-it apo Y-it apo për hatër të presionit botnor që për shembull shumica e xhallarëve kur vjen të punat e xhihadi, hezitojnë me përmend xhihadin edhe me sharrue thelbin dhe esencën e xhihadit për shkak se përdorimi i xhihadit sot zakonisht merr konotacion negativ, edhe ti nëse don me sharrue me gjithë konotacionin pozitiv që e ka në esencë xhihadi dhe që 14 sheku është i aprovuar si i tillë, ti ke tre me përdor se ndoshta kjo të merret si mangësi, si negativitet, edhe ti pastaj klasifikohesh si ekstremist, ose radikalist, ose domethënë fundamentalist e kështu me radhë. Tash njerëzit tu kyr me mos me prish konformizmin e tij, rahatlëkun e tij, do të qetësinë e tij, i këtyre temave dhe do të flasin për dashni, edhe gjithë jemi në rregull dhe gjithë jemi mirë. Do të kështu tash kanis edhe të xhallatët të xhamati me fol për dashuri është ma frytdhanës edhe ma e lehtë edhe ma e mirë sa me fol për parime edhe domethënë për zhvillim intelektual. Andaj shifet që janë rrjetet sociale, kur të folish për dashuri, edhe interesimi i rinisë është më i madh se sa kur ti fol për parime, edhe ushqim mendjes, edhe zhvillim domethënë të ofertave të Islamit dhe të muslimanëve dhe të projekteve të tyre. Normalisht termet si terme që vazhdimisht prodhohen dhe farkëtohen dhe nxirren në treg, muslimanët e kanë për detyrë t'i marrin, t'i elaborojnë ato, t'i shoshisin ato në këndvëshimin islam, sipas Kuranit dhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ajo që përputhet me Islamin e pranojmë na dhe e aprovojmë edhe e përdorim për të luftuar dukurit negative, dhe ajo që vjen ndesh me rregullat e Kuranit dhe Sunetit e refuzojmë dhe themi se as e përdorim, as e pranojmë atë si domethënë term për të zhvilluar shoqërinë tonë. Gjithashtu, do thotë në lidhje me këtë çështje, duhet të them edhe një element. Sa vonë është bota që flet për ekstremizmin fetar, është 14 shekuj mas muslimanëve. Në Kur'an, tu shpall Kur'ani në fillimin e Islamit, është tërheq vërejtja nga ekstremizmi i përgjithshëm dhe ai fetar në veçanti. Kur'ani, pra më donë, në fillimin e shpalljes së tij, edhe praktika e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë të parat burime të luftës kundër ekstremizmit fetar, që s'ka pas nevojë me prit 14 shekuj, e mas 14 shekuj dikujt me tek me thonë, ka një fenomen që quhet ekstremizëm fetar, e na duhet me luftu atë dhe me qenë kundër asaj dhe me tregu se fetë zakonisht kanë ofru dialog, mirëkuptim, paqe, harmoni e kështu me radhë.
Andaj Allahu subhanahu wa taala në Kur'an është pi domthon qëndrimeve para 14 shekuve. Thot ja ahlul kitabi la taghlu fi dinikum au ju thart e libit mos u bëni ekstremista në fen tuaj. Ai tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahabeve, shokëve të tij, të cilët tentuan që ta shtojnë fetarizmin e tyre në një formë që vjen ndesh me nevojat e natyrshme që ka njeriu. E tha njëri, unë gjithë natën kam me u fal e s'kam me flet hiç. E dyti tha, unë çdo ditë kam me agjëru e s'kam me lën as ditë pa agjërim. E tha i treti, unë tha do t'i kushtohem adhurimit edhe kam me praktikë martesën. Ishin format e parë të paraqitjes së ekstremizmit fetar. E kur erdhi lajmi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha ma balu aqwamin yakuluna kadha wa kadha, ç'është puna e disa njerëzve që thënë ksillafe. U skuq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe u nervozu. Edhe mati një hudhbe para sahabëve dhe u tha ema inni akhshakum wa a'lamukum billah, tha unë jam njeriu që mas miti njeh Zotin edhe mas tepër më kam frikë për Zotin. Wa amma por se unë falem gjatë natës edhe flej, agjëroj ndonjë ditë edhe ndonjë ditë nuk agjëroj dhe martohem me gra, wa man ragiba an sunnati falaysa minni, ai që largohet nga suneti im nuk është pe rrugës time. Shikoni, 14 shekuj përpara Islami ja ka tërheqë vërejtën muslimanëve nga ekstremizmi fetar, që mos me pas nevojë sot dikush më ardh neve në thonë se zbulova Amerikën. Edhe pas ka pas ekstremizëm fetar, edhe na duhet tash me punue për me zhduk ekstremizmin fetar. Jo. Islami e ka brenda vetes sistemin e amortizimit të forcave ekstreme. Edhe andaj në Islam thrasim në mesatarin e Islamit, në të maturën, të drejtën, të saktën. Allahu dhe thot Kur'an, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, dhe kështu na ju kemi bërë juve umet mesatar, umet të matur, umet të drejtë. Dhe kjo është ajo që thret Islami. Andaj historikisht ulemaja dietarët musliman kanë thirrë në Islam ku s'ka ekstremizëm djath as ekstremizëm të majt. Sepse dy skajet e një zhvillimi janë të qortuara dhe janë të dëmshme. Kështu e kanë sqaruar ulemat vazhdimisht. Andaj ghayra ghalin fi wala jafin an, mos jetë ekstremist duke teprua, as ekstremist duke paksua formën e adhurimeve që i ban muslimani karshi Allahut subhanahu wa taala. Për me tregua edhe një herë se nasi musliman me islamin ton autentik, me Kur'an dhe Sunet, jemi para këtyre organizatave dhe para këtyre programave të punës për deekstremizim të grupeve ekstremiste në mes të muslimanëve, sepse Kur'ani dhe Suneti vazhdimisht thrasin në maturi, në mesatari, në drejtësi edhe në paanshmëri për ta zhvilluar Islamin në formën më të saktë edhe më të mirë të mundshme. Por lufta speciale vazhdon. Nëse sot janë top terme ekstremizmi, radikalizmi dhe terrorizmi, Allahu e din çka do të shfaqet nesër. Dhe kështu që musliman duhet vazhdimisht me qenë syqel edhe me mundu më dhon përgjigjen e duhur të gjitha formave të keq përdorimit të termeve në luftën e tyre që ata e bëjnë kundër Islamit edhe kundër muslimanëve. 16 për pikave që duhet ta kenë parasysh hoxhallarët në të gjitha kohët, e sidomos në kohët e krizave, është që duhet mi dhon sabër muslimanëve. Duhet me mësu muslimanin me bë sabër. Duhet me këshillu muslimanin me bë sabër. Normalisht edhe ai vet me këshillu vetveten sabër, por gjithashtu edhe muslimanët. Mos me leju që ata mi përshpejtu proceset. Me ndërhy kur ata mundohen me ingut situatat. Po, jo. Rruga e Allahut është kjo, Kur'an dhe Sunet, dhe ajo që janë kuptuar muslimanët e parë. Proceset shkojnë dal ngadal. Zhvillimi shkon qetë edhe ngadal. Çdo tendencë për ta përshpejtuar procesin dhe çdo tendencë për ta pjek pemën para kohe do të bëhet i dëmshëm për zhvillimin e proceseve. Andaj duhet me pas sabër edhe me aktivitet. Jo sabër me pasivitet, po sabër me aktivitet. Sabër me projekt, sabër, edhe kjo është e vërteta. Çdo punë që ndodh në botë, çdo punë, nëse ai që don me arrit rezultatin asaj punës, nuk ka sabër në zhvillimin e fazave të punës, nuk ka mundësi me arrit deri te suksesi edhe te vjelja e fryteve edhe prodhimeve. Për shembull bujku në fshat. Nëse ai nuk ka sabër
me i ecë punët e bujqësisë fazë pas faze, që nga lëvrimi i tokës, e mbjellja e farës, e ujitja e tokës, e pastaj kujdesi për bimën që mbin, e do në pritja derisa të vinë kushtet e pjeket e bim, për shembull të punë e grurit, e pastaj të korët, e pastaj të mlidhet drithi qohet mulli, e pastaj të merret mielli e qohet në furr, e pastaj piqet e të bëhet bukë. Këto faza kërkojnë kohë, që nga tetori ndoshta i vitit parë, shtatori, tetori, deri në qershorin edhe kolikun e vitit të ardhshëm. Do thotë janë pyetje 7-8 muaj punë, proces, fazë pas faze. Kush nuk ka sabër me prit 7-8 muaj, as mundet me gëzu nesër bukën e pjekt me pas në sofër. Kështu janë të gjitha proceset e jetës. Kush nuk ka sabër me unë të hoxha me mësu elifin, abetarën e Kuranit, me mësu faqen e parë, shkronjat e Kuranit, elif, ba, ta, tha, gjim, ha, kush nuk ka sabër, dhe dhëtë me fillu e me kalu elifin, 1 javë e 2 javë, 1 muaj apo 2 muaj, varësisht kush sa shpejt e kap, ai kur s'ka me gëzu ditën dhe momentin që me hapë mësafin edhe me nisë me lezu elif, la, mim, dhalik el kitabu la rajbe fi hudan lil muttaqin. S'mund është me hinë Kur'an pa e kalu ti faqen e parë të elifit. E për me kalu pejnë faqen e parë të elifit deri në faqen e parë të Kur'anit, duhet kohë, duhet sabër. Ama sabër me punë, sabër me aktivitet, sabër me angazhim. Atëherë po, për një kohë të caktuar ti kalon nga një njeri që s'di me lexu Kur'an, një njeri që kënaqesh duke lexu Kur'an. Kjo është ajo që sabër të cilën e provojmë na. Dhe ky sabër i mbron muslimanët nga thyerja, i mbron muslimanët nga përulja, i mbron muslimanët nga dorëzimi. Dhe ata vazhdojnë me elan, me energji, me vullnet, me dhënë kontributin e tyre në shërbim të Islamit dhe në shërbim të vatanit. Muslimanin këtë jetë ka më ballafaqu me peripeci, me vështirësi, me pengesa, me situatat pa dëshirueshme, me situatat pa planifikuara, jashtë dhe mundësive të veta. Vjen, se ke planifiku të eq, as e ke mendue, të habisin situatat që ndodhin, ka deret e Zotit. Andaj, besimtari, çdo goditje që i vjen, qoftë ajo caktim, qoftë ajo do më goditje e pasën nga Allahu, apo caktim nga Allahu që goditja vjen nëpërmes njerëzve, rrethit ngusht, apo rrethit gjanë, miqve dashamirë, apo kundërshtarëve, se kanë herë ti goditje nga miqtë e tu. Jo vetëm nga kundërshtarët e tu. Ti nëse nuk i sabër më u ballafaqu me to, ti ki me lon këtë udhë. Ki me lon këtë amanet. Ki me lon këtë përgjegjësi. Gjithë na kemi peripecit tona në formë të caktuar. Për shkak të Islamit, për shkak të krenarisë sonë me Islam, për shkak të zbatimit të Islam, për shkak të shërbimit të Islam, për shkak të kapjes për Kur'an dhe për sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Secili prej neve forma caktuar goditet për shkak të këtij identifikimit tan me këtë formë të kuptimit të Islamit. Dhe nëse nuk i sabër, shpejt ki me ra. Dhe nëse nuk i sabër, shpejt ki me udhërzu. Dhe nëse nuk i sabër, ti s'mundesh me vazhdue me dhënë kontribut në këtë rrugë. Na si o xhallar shohim vazhdimisht xhamat që na afrohen, rrinë me neve 1 javë, 1 muaj, 5 muaj, 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet, në fund dorëzohen. Tempoja është e lashme, udhtimi është i gjatë, proceset shkojnë ngadalë. Këtu s'ka përfitime personale, nuk ka avansime, dhe thot me servilizëm ose me puthadorje. Thjesht kjo është shkollë ku ofrohen qëndrime, ofrohen mendime, ofrohen zgjidhje në suazat asaj që tregon Kurani dhe Suneti, që secili ti përhap ato, fillimisht i zbaton vetë, pastaj t'u tregon edhe tjerëve. Po nga kjo shkollë nuk fiton kurkush personalisht. Nga kjo shkollë nuk fiton famë kurkush personalisht. Nga kjo shkollë nuk fiton pasuri të madhe kurkush personalisht. Thjesht është shkollë e jetës. Të mëson si me qenë mirë me Allahun subhanahu wa taala, jo si me fitu pushtet, famë, publicitet, pasuri e kështu me radhë. Jo, thjesht të mëson si me qenë i mirë me Allahun subhanahu wa taala.
Edhe na jemi të bindur pastaj se kush i ka punë të mirë me Allahun, ka mi pas punë të mirë edhe me njerëzit. Kush ka me qenë i dashur te Allahu, ka me qenë edhe i dashur te njerëzit. Kush ka me qenë i ngritur te Allahu, ka me qenë i ngritur edhe te njerëzit. Kush ka me qenë i famshëm në qiell, ka mu boj famshëm edhe në tokë. Kjo është shkolla që na e ofrojmë, e normalisht jo çdo kush që i afrohet se shkolla hen me kësi lloj qëllime, edhe me kësi lloj, do thot, përfitime. Dikush mendon përfitimet personale, materiale, grupore kështu me radhë, dhe kur zhgënjehet se s'ka atë që ai e ka piksunuar ose e ka e ka pasi qëllim të vetin me afrimin e tij, largohet dhe distancohet, dhe kjo domethënë vazhdon me na ndodh vazhdimisht në jetë. Kjo është edhe ajo që ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se do të vazhdon një pjesë e ummetit e kapur për të vërtetën, dhe këtë grup që kapet për të vërtetën dhe triumfon me të, nuk e dëmton ai që e kundërshton e as ai që e tradhton. Vazhdon udha, vazhdon rruga, vazhdon puna, ama proceset janë gjata. Udhëtimi është maratonik, nuk është vrapimi shpejt 100 metra. Shpejt, jo, është udhëtim maratonik. Sot e nis një Allah e din amrin finishin, amrin fundin. Nëse Allah të jep ymër gjatë edhe amrin finishin e fundin, ti dush me qenë pi më të lumturve në botë. Ama as kush pe neve, as on, as ti, nuk kemi garancë se kena me mrit e finishin. Na jemi nis, jemi në udhën e duhur, lusim Allahu me na stabilizu kom këtë rrugë, mos me na leju me devijue nga kjo rrugë, e pastaj me dhon kontribut edhe me vazhdue. Kur na duhet sabrin, momentet e para, në goditjet e para, edhe e keni pa, në udhëzimin e rishtazit, në udhëzimin e freskët të një musliman i vinë shumë sprova. Subhanallah. Na kemi përjetu shumë raste me shokët e tonë, dashamir, të udhëzum. Në momentin që ajo është udhëzu, problemet më të mëdha i ka pas tamam sa është udhëzu. Edhe shpesh herë thëshin, dikush pak si shaka, dikush edhe pak si punime, po subhanallah, isha xahil, shumë më pak probleme kisha. Tash udhëzova, problemet një mas një, në ditë ka disa probleme, jo, për çdo ditë nga një problem. E tash vjen ai me mendue edhe me dyshua, thuvall, me hymjen time në Islam, po jetoj më mirë apo kur isha xahil, jetoj më mirë. Edhe kjo është shumë e natyrshme dhe shumë e saktë, sepse për më na botë të qartë edhe mua dhe ty se sabri duhet në goditjen e parë. Një grua, kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i vdiq një djalë. Ju dini si janë të lidhta nanat për fëmin përgjësi e për djalin veçantë i vogël. Edhe shumë ju dhim e vladi vet, edhe masi e varrosën te vori, shkoi edhe po qan te vori. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte të vizitu varrezat, edhe ndërkohë e paket nanse po vajton te vari i djalit vet. Edhe i tha, isbiri ja u majnan dhe bën sabër. I tha, i lejke anni, i tha, iq më qafës. Iq më qafës. Pse? Se kështu thë dhe gjemati, neve o gjallar kërë folim. Hajtë be, letë e ki me folë ti. I ki kushtet mirë, i e rahat, i e komod. Pse? Se na se kena bo shprehi edhe adet me jaqajt gjematit halët tona. Se kena bo adet edhe shprehi na mu kajt para gjematit si gra. Po, problemet, telashet, presionet tona që kemi, ja kajmë vesh Rabbul Aleminit, edhe atë e lusim e në ndimua, edhe për ti kërkojmë ndihmë me të i kalua. Ama gjematit, përveç ati që kemi ndoshta si shok më ngusht, e mërvesht, ama nuk i kajmë në halët tona presionet para gjematit, sepse e kemi marrë amanet me dëshirë, e kemi marrë amanet me vetdije, edhe jemi të kënaqur me këtë që kanë ndodhur këtë rrugë, dhe s'kemi nevojë para askujt më kajt. Mirë po, ka njerëz që mendojnë se letë ka hoxha me fol. Hoxha e thot llafin, po i ka punë të rezi, se i ka garit e mia, se ka problemin tem, pa punësin teme, fukaradhakun teme, kështu me radhë 100.000 arsyetime me të cilat një pjesë e xhamatit i shajnë hoxhallat padrejtisht. Edhe kjo grua nuk tu mos e di se është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha i lej ka anni, tha iq më qafës, se mund ka vdek djalit, nuk e din çka është me vetë pa djalit. Ku të më thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që këtë fëmijë i vdiqën si fëmijë të ri përveç Fatimes radhiyallahu anha, e cila vdiq mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe e la pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja dha këshillën, nasihatin, e pas ajo nuk është në gjendje me kuptu situatën, është në ndikim të dhimbjes, pikëllimit, mërzis, dhe ajo s'mundet me i kuptu shëndosh udhëzimet dhe këshillat, e la dhe u largu. E i than rrethi qarku, o i gëru, çka gjet ty,
Qysh ashtu keq u sjellën me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E din diku t'ja ktheve fjalën. Ja ktheve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tash kjo, mo tha hin 10, hapo tokë hin 10. Se e pas ka gabu keq, ja pas ka kthi llafin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe shkoi tha ja Rasulullah, ma bën halal, tha se nuk të pash, edhe nuk e dija si je ti. Nuk e dija si je ti. E çka i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha inna ma sabru inda sadmati al-ula, durimi kërkohet në goditjen e parë. Sot ti duhesh më bëj sabër. Kur e ki atë flakën e dhimbjes gjallë. Sot duhesh më bëj sabër kur dhimbja jote është e madhe. Sot duhesh më bëj sabër kur pikëllimi jot, domthon ta ka kaplu këtë zemrën tonë. Sot nëse bën sabër, ne kemi pas malet se nesër dashta apo nuk dashta, me kalimin e kohës ajo dhimbja ka mu paksue dhe pikëllimi ka mu largue. Ande tha, inna ma sabru inda sadmatil ula, durimi kërkohet në goditjen e parë. Edhe ti si u zumrisht tazi, edhe ti që je bashkangjit karavanit tash në fund, edhe na si umet si mundohem me shërby islamin, edhe pse ndoshta kemi bërë shërbim 10 vjet, 20 vjet apo 30 vjet, përsëri jemi në fillim. Edhe na duhet sabër. Na duhet sabër me përcjell karavanin e me ec përpara. Andaj, të gjitha ndodhi që na ndodhin, pozita jon ka qenë ndodhive e përcakton a do të jemi fitimtar apo humbës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, kur të qase ka më ndodhur në fatkeqësi, thot wa man radiya falahu ridha. Kush është i kënaqur me këto vështirësi, ka më qenë i kënaqur edhe te Allahu. Wa man sakhita askhatahu Allah, e kush është i hidhur me këto fatkeqësi që i vijnë, Allahu ka më bëu ata me qenë edhe Allahu i hidhur me të. Andaj sprovat kanë më ardh, problemi kanë më ardh. Kjo që ka ndodhur në botën islame në përgjithësi është pikëllim, është mërzi, është shqetësim. Ama këtë kjo fundin ka me pas të hajrit dhe të mirë. Andaj na jemi dakord me këtë që ka na ndodhur, sepse këtë kjo që ka ndodhur me caktim të Allahut. Ndodh sepse na kemi gabu dikon. Ndodh sepse na e kemi merituar një pjesë të asaj që na ndodh. Ndodh sepse Allahu nëpërmes këtyre shuplakave na çet pi gjumit. E ki po, ka ne kur ta livanoset dikush. Njeri, për shembull në xhami, në udhë, kudo koft, edhe i bie të fik diku ta livanoset. Çka është masa e parë më marr? Do të më kthjellat. Po edhe çka më hi shuplak. Edhe shuplak me hi vesh më aqit gjumin, sepse domethënë në atë gjendje komës që është ai njeriu, ti nuk mundesh me ditë çka ka, çfarë dhimbje ka. Andaj duhesh me e zgju. Po edhe nëse hin shuplak, edhe këtë keni pa domethënë në për spitale, prej masave të para që i marrin kundrejt atij që është alivanoset, është shuplaka për ta kthjellë atë. Kështu që edhe këto që na ndodhin neve si umet, mund ta kenë rolin e shuplakave për të na zgjuar neve dhe për të na nxjerrë nga letargjia në cilën gjendemi na. Në anën tjetër është shlyerje e gabimeve dhe mëkateve, pastrim për tyre. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmeton Imam Muslimi sahih e tij, thot ma yusibul mu'minu min wasabin wala nasabin wala saqmin wala huznin hatta al-hammu yuhimmu illa kafara Allahu bihi min sayyiati. Çdo gjë që godet besimtarin, qoftë ajo smundje apo lodhje apo do të mërzi apo pikëllim apo breng, madje në atë transmetim edhe thera që e shpon në komën e tij, këto janë shlyerje të mëkateve që ai i ka bërë. Andaj, nëse ti ki qasje të shëndosh karshi fenomeneve, vështirësive, sprova që të vinë, edhe kupton se nëpërmes tyre sprova dhe të lasheve Allahu ti fshin gjuna që i ke bërë, ti s'kish ka mërzitesh, ti s'kish ka nervozohesh, nuk ish ka shqetësohesh, po thua alhamdulillah, Allahu mi ka sjell, e Allahu ka urtësitë e veta. E Allahu ka urtësitë e veta. Sot para disa orëve thosha me një rast dy musliman në perëndim. Njëri prej tyre para 2 ditëve kishte pas gjakderdhje në tru edhe ka rënë në komë në spital në Gjermani. Edhe po më thotë ki vëllau, a mundesh me bëu dua për të që Allahu ta shëroje. E lutim Allahun e madhreshëm me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta. E lutim Allahun e madh me emrin e tij më të madh që Allahu ta shëron këtë besimtar. Po njëkohësisht, domthonë për skej mërzisë, jeta në gurbet, jeta në mesin e jo muslimanëve, varrimi nëse nuk zgjohet pikoma sepse sipas analizës së mjekëve, shumica e trunit e djathtë dhe majtave që janë në fazë të vdekjes, domthonë. Shumë pak ka shans me mbet gjallë pse është në aparatura dhe është në spitale të mira të perëndimit të Gjermanisë. Por thot ky besimtari, thot po alhamdulillah që jena musliman. Dhe inshallah ata kjo sprovë që ka ndodhur vllau tem,
është sebeb I pastrimit të gjunaheve. Inshallah shkon te Allahu pa gjunahe. Do shko është qasje e shëndosh, qasje një besimtari, qasje një musliman që edhe këtë moment shumë të vështirë, se ato dy vllazni s'kan familje të gjanë me veti, janë të Kosovës, do në gurbet, këtë të janë telashe dhe probleme. Mirë po në këtë vështirësi, në këtë pikëllim, këtë mërzi, e ka gjetë një anë që e ngushton vetën me te, se po është dhimbje, është pikëllim, është mërzi, po inshallah pasi që ka qenë besimtar I bindur në Allahun dhe praktikant, inshallah kjo sprovë që ka godit bëhet sebeb një afshi gjunahat e shkon te Rabbul Alemini pa gjunahe. Andaj hoxhallarët duhet njerë fillimisht vetes me I dhonë ngushëllim me sabër. Është udha e gjatë, duhet shumë mund. Jo këtë njerëzit kanë me ta kuptue angazhimin tanë, sakrificën tënde. Ka njerëve familja jote s'ka me të kuptu mirë, e mos flasin për koshit, e mos flasin për xhamatin, ama udha është e gjatë, duhet me bo sabër, sepse na bartim mision, ne kemi qëllim. Dhe përdesa ti ki qëllim dhe ki mision, ti nuk duhesh mu lodh, as mu mërzit, e as nuk duhesh mu dorzu. Por duhesh me vazhduan këtë rrugë, deri se të jemi gjallë, deri sa na ka dhënë Allahu mundësi me marr frym këtë tokë. Po edhe xhamati njëjtë. Do të mos kujtoje se do të bashkangjitja e xhamijave dhe xhamateve dhe aktiviteteve në shërbimin e Islamit ka me apo jetën aty këtë trandafila. Ka me jetën aty këtë lehtë edhe komode, jo. Ka me pas sprova, ka me pas vështirësi, ka me pas telashe. Kështu është natyra e jetës. Ama dije se edhe pejgamberët e Allahut më të mirë të njerëzimit janë sprovu. Edhe ti nëse ndjek rrugën e tyre ke mu sprovu. Mirë po dije se nëse ki pozitë të kënaqësisë me atë që ndodh, se Allahu ka me ta kënaqë zemrën me Allahun dhe Allahu ka me qenë I kënaqur me ty. Dhe se ky sabër I madh që ti ke me pas këtë jetë, Allahu ka me ta paguajë në dynjë, normalisht ka me ta paguajë edhe ditën kur dalim para Allahut Subhanehu Teala, kështu që të armatosemi me sabër, që të ballafaqojmë me problemet dhe vështirësitë e jetës së kësaj bote me sabër, I cili sabër neve ka me na quë proces pas procesi, fazë pas faze, hap pas hapi, drejt zhvillimit edhe të krijimit të kushteve të më të mira për shërbim të Islamit edhe shërbim të vatanit tonë. 17 në kohë të krizave, hoxhallarët vetë, po edhe xhamatin duhet me nxit me shtu adhurimet e tyre, sidomos me u lidh edhe më ngushtë për Kur'anin. Në momentet e krizës, trazirave, mosmarrveshjeve, muhabeteve, kote thashë thëmeve, do të strehimi më I mirë në cilën mund të mos strehu besimtarë është adhurimi, është ibadeti. Te ne çka po ndodhe kundërta. Nëse në fillimin e udhëzimit tanë ke qenë stabil në adhurimet e tuja, namazin me xhamat, në këndimin e Kuranit, në agjerimin tonë të tëjtës, namazin e natës, respektin ndaj prindërve, leximin e Kuranit, në dhikrin e sabatit, në duamin, në dhikrin e përgjithësi, në kohë të fitneve të trazirave, këto I lën, veç një sen nuk e lën. Cila është thashë thëmet, muhabetet, përgojimet, shpifet dhe trillimet. Edhe zakonisht të xhamati jo këtu në toka tona shqiptare kemi vërejt se në çdo moment kur ka situata është e paqartë. Edhe ku ka domethënë qëndrime jo të shëndosha ka shi situatës. Edhe kur mungon një udhëheqësi e sinqert edhe e drejtë për me ia trasu rrugën xhamatit dhe popullit drejt qëndrimeve të sakta të duhura dhe shpëtimit, atëherë shtohen thashë thëmet. Jo filan hoxha ka këtë qëndrim, e ka thonë kështu. Jo filan hoxha ka dështue, e ka tradhtu. Jo filan hoxha do thotë s'kishte pas guxim. Jo filan hoxha I kishte mungu burn. Jo jo ki thashë thëmet shtohen edhe adhurimi paksohet. Bile edhe atë adhurim që do të mundohesh me bë, mendja jote dhe zemra jote kanë qenë të angazhuar me filonin dhe fistekin. Çka më tha e çka I thash. E shkruaj një tekst në rrjetet sociale e tash mendja e se çfarë komente ka fituar, kush çka ka komentuar, kush e ka mbrojtë, kush e ka shoh, kush e ka lavdru, edhe kush e ka qortu, edhe ibadetin mos e bën, çat tak që e bën, edhe atë se kimo me vëmendje dhe tamam ashtu sikurse duhet. Realisht të gjitha kohët e vështira pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shtonte adhurimin.
Andaj thënë sahabët, kana Nebiu sallallahu alaihi wasallam idha hazabahu shay fazia ila as-salah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur kishte ndonjë vështirësi, ndonjë telash, nxitonte me fal namaz. Edhe thëj ke Bilalit, ja Bilal, kom, o arihna bis salah, o Bilal, qou, thire ezanet që të rahatohemi në namaz. E Shekull Islam ibn Tejmija rahimullahu taala, kur kishte situata të vështira, mesele të rënda, shkojnte e falke sabah në xhami, edhe rike në xhami, bëjke dhikr edhe dua, që Allahu ta ndihmoje me kuptu meselen si është më mirë edhe me dhonë përgjigjen si është më e saktë edhe me dhonë zgjidhje problemit në formën më të mirë të mundshme. Andaj të gjitha situatat duhet na me qenë afër Zotit, ama sidomos kur jemi në kohë të fitneve, trazirave, problemeve, mosmarrveshjeve, atë na duhet me shtu ibadetin. Edhe ibadeti ka me qenë strehimi jonë më i mirë dhe mbrojtja më e mirë për gjithë situatave të pakëndshme. E para prej thashë themeve edhe përgojimeve të padobishme, e dyta prej paragjykimeve edhe mendimeve të këqija që mund t'i kemi njëri për tjetrin. Njëna prej smundjeve bashkohore është mendimi i keq i besimtarit për vëllahun e tij besimtar. E më keq se kjo është mendimi i keq i xhamatit për hoxhën e vet. Nuk ka më keq se kjo. Ti e ke përpara, jeton me te, fiton prej tij, mëson prej tij edhe mendon keq për te. Kjo nuk ka gjendje më të keqe se kjo. Pse ndodh kjo? Për shkak se zemra jote është dobësu prej adhurimit, është dobësu prej punëve të mira. Edhe më kjo mendje nuk fillon me mendu keq. Shejtani ka bë fole, edhe i cyt, i bën vezvese atij në tru me menu çka është më keq për njerëzit e mirë, për ata që shërbejnë Islamin dhe mundohen të japin kontribut, edhe pse tham në në fillim, edhe xhallat janë njerëz, edhe ata kanë mangësitë e veta, edhe ata kanë dobësitë e tyre. Andaj adhurimet që mund t'i bën besimtari në këto kurrent të shumta janë pa kufi, por spaku domodin të lidhet besimtari, ta lidh zemrën me Kur'an, ta këndon Kur'anin jo vetëm për sevap dhe për ibadet, po të lexon Kur'anin dhe të mediton rreth asaj që na mëson neve Kur'ani. Kur'ani ka përplot mësime dhe porosi, raste, shembuj sa të dush, veç ka nevojë ti me nda kohë, me hap Kur'anin edhe me lexu atë, me lexu përkthimin e asaj që e lexon arabisht, me lexu tefsirin e asaj që ti e lexon shqip, edhe me u mundu me nxjerr mësimet dhe porosi që mund dalin për asaj që ofron Kur'ani. S'ka dyshim se Kur'ani është prej mjeteve kryesore që e stabilizon besimtarin në rrugën e Allahut Subhanehu taala. E ndihmon besimtarin në provat e tij më të mëdha me të ballafaqohet. Është litari i fuqishëm i Allahut, është drita e qartë e Zotit. Kush kapet për të e mbron Allahu Subhanehu taala. Kush e pason atë e shpëton Allahu Subhanehu taala. Kush thret tek ai është në rrugën e vërtetë sigurisht. Andaj Kur'ani është ai që na ngrit, nëse na e ngrisim atë në mendjen dhe zemrën tonë. Dhe Kur'ani është ai që na zbrit dhe na ul, nëse na e ulim Kur'anin dhe largojmë nga jeta, nga mendja dhe zemra jonë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë inna Allaha la yarfa'u aqwaman bi hadha al-Qur'an wa yadha bihi al-akharin. Allahu me këtë Kur'an i ngrit disa njerëz edhe i ul të tjerët. I ngrit ata që ngrisin Kur'anin, që jetojnë me të, i kushtojnë kohë dhe vëmendje dhe marrin mësime dhe porosi prej tij, dhe i ul ata që ja kthejnë shpinën Kur'anin. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuru yawm al-qiyamati ama. Kush ja kthen shpinën Kur'anit, ai jeton jetë vështirë këtë botë dhe ringjallet në ahiret i verbër. Andaj jetesa me Kur'an, leximi i Kur'anit, leximi i rrëfimeve të Kur'anit dhe marrja e mësimeve prej tyre është një ilaç, është një burim i energjisë dhe fuqisë për hoxhën dhe për xhamatin. Që edhe hoxhallarët kanë nevojë që të këndojnë Kur'anin dhe të marrin mësimet e Kur'anit, për ta forcu vetveten. Andaj Allahu subhanahu wa taala thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për çështën për rrëfimet e Kur'anit, rrëfimet e jetës së pejgamberit Kur'an, linuthabbita bihi fuadak, që me këto tregime ta forcojmë zemrën tënde në këtë rrugë. Andaj tregimet e Kur'anit dhe rrëfimet që janë në Kur'an janë stabilizatori më i madh i zemrave, i mendjeve dhe jetës sonë në Islam, në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Pra të kemi nevojë na me nda kohë edhe me tu pak më shumë me Kur'an, përveç qetësisë që e zbret Kur'ani në zemrat tona,
si lexim, si ibadet, si adhurim, ai gjithashtu i mbush zemrat tona me dritë, me nur, edhe bëmi na ma vizionar, ma larg pamës. Andaj njëra prej sprovave me të cilën e ka sprovu Allahu Dhul Jalal një pjesë të umetit në këtë kohë është që ata ja kanë kthy shpinën Kur'anit e merren me mendimet e njerëzve, filozofëve të lindjes apo të perëndimit. Bile edhe në për shkollat fetare, shumë më pak mësohet për Kur'anit se sa për asaj që kanë thonë njerëzit për Kur'anin. Alhamdulillah, Kur'ani Islami e ka këtë veçori, këtë specifik, që është libër i hapur për gjithë. Pastroj zemrën tonë dhe zhytun Kur'an. Edhe lexo Kur'an, edhe merr mësimet për Kur'an, do të pastrohet shpirti jot. Do të kuptosh se jeta jote çfarë qëllimi ka dhe do të ndryqohet rruga e jetës tënde. Andaj Allahu dhe për Kur'anin kur flet thot: "Wa kadhalika uhayna ilayka amrana ruhana ma kunta tadri mal iman wal kitab walakin ja'alna nuran nahdi bihi man nasha." Dhe kështu na të dham ty shpirtin, e ka për qëllim Kur'anin, që do thot ti më parë se dishe çka është libri, as çka është besimi, e na këtë Kur'an e bën dritë me të cilën ti ta ndryshojmë rrugën e udhëzimit tan. Andaj Allahu xhallahu përmendi Kur'anin si shpirt edhe si dritë. Shpirt kuptimin e jep jetë dhe gjallëri jetës tënde. E dritë ta ndryshon rrugën nga e cila kemi ecë ti, mos më mbet në rrësirë. Kemi nevojë na me ju rikthi Kur'anit edhe me jetu me të, me lexu atë, edhe me leju që ki Kur'an me zonë vend në zemrat edhe në mendjet tona, dhe pastaj rrethimet e pejgamberëve me qenë ngushëlluesi i jon, lehtësuesi i përballimit me sprovat që na gjendemi, dhe normalisht përfitimi i qëndrimit ose i vetdijes se këto sprova që i kanë përjetuar dhe burrat më të mirë se na, sado që kanë qenë të mëdha, në fund fitimtar kanë qenë pejgamberët e Zotit. Fund fitimtar kanë qenë besimtarët në Allahun. Fund ka fituar e vërteta dhe do të është zhduk e kota: "Kul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa." Thuaj erdh e vërteta dhe u zhduk e kota, sepse e kota vazhdimisht do të zhduket. Është fakt se në botë sot ka shumë xahila. Për 6-7 miliard njerëzve, do të një pjesë e madhe njerëzve janë ignorant. Po edhe në mesin e muslimanëve për 1 miliard e 700 milion muslimanë, një pjesë e madhe ignorant. Andaj i zonë vend edhe muhabetit e kota. Ti ki me mija, qindra mija, ndoshta milion njerëz që pasojnë budallakina e dikujt për njerëzve në emër të Islamit. Çmendurina. Ka plot në botë. Andaj e jona është na mja shëru fenë e vërtet njerëzve, edhe mu dhon përgjigje edhe budallakijave ndoshta më të vogla, që mos me i pas argument as ai ignoranti më i thjesht para Zotit që ka ndjek X-in apo Y-in në të budallakia të cilat ai ka ofruar atij në emër të Islamit. Normalisht kanë mbet edhe pak këshilla dhe porosi të rëndësishme për të spikatur rolin e ulemave në kohën e krizave, hoxhallarëve, ngelen për dersin në asham që ndoshta është edhe dersi i fundit në këtë cikël dhe serial, duke lutur Allahun e Madhëshëm që hoxhallarëve tonë Allahu t'i jap shëndet edhe ymër të gjatë, t'i bën të sinqert në shërbimet e ndaj Islamit, Allahu t'i jap dije të dobishme dhe vepra të mira. Lusim Allahun t'u aleton të gjitha vështirësitë dhe t'i përkrahë mendimin e tij. Lusim Allahun e Madhëshëm t'u jap sukses në projektet dhe angazhimet e tyre. Lusim Allahun t'i bën imam të popullit të tyre me merit. E inshallah taala ish problem me radhë të larta në xhenet ata dhe gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e udhëzimit të tyre dhe i përkrajnë ata në punët e mira që e bëjnë. Wallahu taala alam, sallallahu ala Muhammedin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.